Xhamia më e madhe në Ballkan drejt përfundimit, ja çfarë shkruajnë mediat greke. Nuk ka kaluar pa vëmendje në mediat greke ndërtimi i xhamisë së madhe në kryeqytetin e Shqipërisë. Ajo tashmë është në një fazë të avancuar të punimeve ku ka mbaruar kabatura dhe minaret dhe pritet të fillojnë punimet brenda. Një portal grek i kushton vëmendje faktit se i gjithë projekti kushton rreth 30 milion euro dhe aty pritet të kryejnë ritin e faljes 5.000 persona njëherësh. Xhamia po ndërtohet me kontributin e besimtarve turq, të cilët organizuan një fushat në xhamin e tyre me qëllim mbledhjen e të ardhurave për ndërtimin e xhamisë së madhe të Tiranës. Xhamia do të jetë pjesë e një kompleksi në zemër të qytetit, brenda së cilit do të vendosen sallat e konferencave, ekspozitave, bibliotekave dhe muzeve, shkruan portali grek.